Strukturat e timore të drejtorisë vendore të policisë në Shkoder në kuadrë të punës e timore të kryer për zbardjen në nxarjeve kriminale të ndollura më par identifikimin, kapjen dhe arrestimin autoreve, bazuar në inteligencen informative dhe si rezultati një jetimi proaktiv, disa javor në bashkëpunim të ngushme prokurorinë e rejtje gjytsor në Shkoder bën të mundur grumbullimin e provave për një autor të dyshuar të dy nxarjeve me eksploziv të ndollura në vitin 2020. Bazuar në provat e grumbulluara nga hetimi, gjykata rreth i gjyqësor në Shkodër ka caktuar masën e sigurisë arrest në Burg për shtetasin DN 33 vjeç, lindur dhe banues në Shkodër, për veprën penale, shkatrim pronës me eksploziv dhe mbajtje pa leje armëve luftarake shpërthyese, kryer në bashkpunim. Në kuadër të operacionit policor të koduar mesazhi, u bë mundur kapja dhe ndalimi i 33 vjeçarit, i dyshuar si autori i vendosjes së lëndës eksplozive, e cila ka shpërthyer në banesën e shtetasit PM me detyr oficer policie në Komisariatin e Policis në Shkodër dhe në banesën e shtetasit ZB në gjarjet të ndodhura me datën 4 janar 2020 në qytetin e Shkodrës. Në ndretimin e prokurorisë së rejthe gjytsor shkoder, strukturat hetimore të DVP shkoder po punojnë intensivisht për identifikimin e bashkëpuntorve të mundshëm, si dhe për zbardhin e njarjeve të tjera të kësaj natyre, dollur kohët e fundit. Policia shkodres garanton qytetaret së është vendosur për të goditur gjdo person apo grup kriminal që të senon jetën dhe pronen e qytetarve dhe në këtë kuadër fton qytetaret që të mbështesin akoma më shumë policin për të kryuar një ambjent samë të sigurt.